Çështje. Qytetarë të Republikës së Kosovës dhe media të shumta që po e përcjellni vazhdimin e kësaj seance të jashtëzakonshme. Vazhdojmë me punimet e seancës së jashtëzakonshme plenare të Kuvendit të Republikës së Kosovës, të filluar më 27 prill 2026, të thirrur me kërkesën e 41 deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Siç po e shihni, jemi në minutat e fundit të zgjedhjes së presidentit të Republikës së Kosovës, apo thënë më saktë, në minutat e fundit të kësaj legjislature, të Legjislaturës së Dhjetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe, edhe përkundër thirrjes së vazhdueshme, edhe në seancën e filluar dje, edhe në seancat e sotme, pra thirrjes që deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës të jenë të pranishëm në seancë të jashtëzakonshme me të vetmen pikë të rendit të ditës, zgjedhjen e presidentit të vendit. Siç po e shihni, opozita, deputetët e PDK-së, LDK-së, AAK-së, Listës Serbe, Duda Balje, Adem Hoxha, pra nuk janë të pranishëm as në këtë seancë. Pra, as në përpjekjen e fundit për ta zgjedhur presidentin e vendit sipas obligimeve kushtetuese. Në ndërkohë po presim në qoftë se deputetët i përgjigjen pozitivisht thirrjes time dhe i lënë anash barrikadimet e i kthehen konstruktivitetit dhe interesit qytetar. Dhe pikërisht kjo është arsyeja pse në vazhdimësi që nga dita e djeshme i kam bërë thirrje deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës që të jenë të pranishëm dhe t'i adresojnë obligimet e tyre kushtetuese. Qytetarët ata i kanë votuar që të vijnë këtu, të flasin hapur, të votojnë për, kundër apo abstenim dhe jo që të mbesin korridoreve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Sepse, siç e dimë, ata janë këtu në ambientet e Kuvendit të Republikës së Kosovës gjatë tërë ditës dhe në asnjë moment nuk e kam parë të arsyeshme të përgjigjen pozitivisht ftesës për një pikë të vetme të rendit të ditës shumë të rëndësishme për qytetarët e Republikës së Kosovës, e që është zgjedhja e presidentit të vendit. Dhe, me të drejtë e kemi konsideruar dhe e kemi mirëpritur certifikimin e zgjedhjeve të 28 dhjetorit. Menjëherë konstituuam Kuvendin e Republikës së Kosovës, menjëherë në po të njëjtën ditë ky Kuvend e zgjodhi Qeverinë, miratuam buxhetin, shumë marrëveshje ndërkombëtare dhe një mori ligjesh shumë të rëndësishme. Pra, dinamika e kësaj kohe e Kuvendit të Republikës së Kosovës ka qenë mbresëlënëse, e unë këtu sot derisa presim i falënderoj stafin e Kuvendit të Republikës së Kosovës për një punë shumë të madhe, të jashtëzakonshme, shumë profesionale që kanë bërë në shërbim të deputetëve dhe interesave të qytetarëve. Pra, pikërisht kjo punë ishte shenjë premtuese se vendi mund të hynte në një ritëm tjetër të punës, ku do të bëheshin shumë punë të mira për shtetin dhe për qytetarët e Republikës së Kosovës pa asnjë dallim. Prandaj kjo rrugë e nisur mbarë nuk e meritonte që të ndërpritej. Ka pasur përpjekje serioze për të zgjedhur presidentin e vendit, për të shmangur zgjedhjet e parakohshme në Republikën e Kosovës, por siç e keni parë dhe siç po e shihni, fatkeqësisht mungon vullneti i deputetëve të Kuvendit. Si kryetare e Kuvendit kam vepruar në përputhje të plotë me Kushtetutën dhe përgjegjësitë e mia. Ato që më takojnë, pra të bazuara në Kushtetutë, në Rregulloren e Kuvendit, duke ndërprerë seancën me qëllimin e vetëm që të vazhdojmë sot disa herë në funksion të përmbylljes pozitive të këtij procesi, duke e zgjedhur presidentin e vendit. Por edhe përkundër kësaj, jam ballafaquar me akuza që po e cenoj rendin kushtetues, po bëj puç institucional e gjithçka që ju ka ra ndërmend. Por, siç duket, krejt kjo. Ka qenë qëllimi që të krijohet konfuzion, tension, të dëmtohet imazhi apo legjitimiteti i institucioneve të Republikës së Kosovës. Të paktën ata që kanë akuzuar për puç, cenim të rendit e çka s'u ka rënë ndërmend, do të duhej që të kërkonin falje publike. Po i presim deputetët, sepse i kemi edhe disa minuta në dispozicion, 40 minuta. Nëse në ndërkohë dikush ka për të thënë diçka, mund ta bëjë. Unë asnjëherë s'e kam ezauruar raundin e parë, siç e dini. Çdo seancë ka qenë publike, shumë publike, sepse mediat në vazhdimësi e kanë përcjellë këtë seancë, kanë xhiruar, janë transkriptet e kësaj seance. Prandaj i falënderoj edhe mediat që kanë qenë vazhdimisht. Pra në ambientet e Kuvendit e në seancat plenare. Kështu do të duhej të bënin edhe deputetët, por ja që nuk e kemi një situatë të tillë, veç me.